mëshirëbërësin të na falë gjinat dhe gabimet tona. Të dashur vëllezër, rikthehemi sërish me lejen e Allahut të Madhëruar në mësimet e shpjegimit të librit Tre Parimet dhe argumentet e tyre të autorit Muhammed ibn Abdul Wahhab, Allahu më shëroft. Kemi folur në këtë xhami dhe unë kam nisur si shpjegim të libër në xhami tjetër, kam folur dhe kam hedhur mësimet në kanalin tim në YouTube, kam folur rreth autorit, biografisë e autorit, kam folur rreth njohjes së librit, pra kam folur për librin si libër, me çfarë ai karakterizohet si libër, dhe sot inshallah do fillojmë në shpjegimin e tekstit të librit. Elusë Allah me madhëruar të na bëjë të sinqert në kërkimin e dijes. Kërkimi i dijes së shariatit është nga punët më të dashura tek Allahu i madhëruar dhe është nga shkaqjet më të mira që na lehtëson rrugën për xhenet. Rruga për xhenet ka vështirësi, ka pengesa, ka sfida, ka sprova. Ne jemi në udhtim në të dynja të shkurtër, shpresojmë që Allahu i madhëruar të na lehtësojë rrugën për xhenet, na ruaj nga zjarri i xhehenemit, dhe tekstualisht hadithi na tregon se rruga e cila ta lehtëson në rrugën për xhenet është rruga e dijes, kërkimit të dijes. Thot profeti alayhis salam, kush ndjek rrugën e dijes së shariatit, dijes së shpalljes hyjnore, pra kush përpiqet, kush e mëson këtë dije, e kupton, mediton në të dhe praktikon, Allahu i madhëruar do t'ia lehtësoj atij rrugën për xhenet. Kjo është shpresa jonë më e madhe, të hyjmë në xhenet, të shikojmë Allahun e madhëruar, të jemi bashkë me profetin alayhis salam në xhenet, me dashurit tanë, me fëmijët tanë, me familjet tona. I fituari është ai i cili shpëtoi nga zjarri i xhehenemit dhe fitoi xhenetin. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-janna faqad faz. I fituari dhe i shpëtuari është ai i cili shpëtoi nga zjarri i xhehenemit dhe hyri në xhenet. Ky është i shpëtuari dhe fituari. Allahu na bëf prej tyre. Gjithashtu, të dashur vëllezër, feja jonë është feja e mëshirës dhe umeti ynë është umeti i mëshirës. Besimtarët janë krijesat, pra muslimanët janë krijesat më të mëshirshme për veten e tyre dhe për tjerët. Dhe besimtari është thirrës dhe mësues i të tjerëve, është thirrës i të tjerëve në të mirën, në të drejtën, në të vërtetën, në të drejtën më të madhe, që është tauhidi i Allahut. Është thirrës i të tjerëve në të drejtë të madhe, që i takon vetëm Allahut azza wa jall. Është mësues i të tjerëve, i mëson të tjerëve të mirën. Për mësuesin e të tjerëve, e lusin Allahun çfarë ka në qiell dhe në tokë, thot profeti alayhis salam. Dhe mësimi më i mirë dhe më i dobishëm dhe më i drejtë është mësimi i besimit, mësimi i tauhidit të Allahut madhëruar, njësimit të Allahut në adhurim. Dhe besimtari është i mëshirshëm me të tjerët. Dhe atë që Allahu ja dha atij për besimin dhe tauhidit, ai duhet ta përcjellë, ta transmetojë atë tek të tjerët, me dije, ala basira, me dije të qartë, duke qenë i bindur në atë që ai fton. Të dashur vëllezër, autori e fillon librin e tij dhe thot Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut mëshirues mëshirbërësit. I'lam rahimakallah
أنه يجب علينا تعلم 4 مسائل. Thot dije, Allahu të mëshiroft, është detyrë për ne të gjithë të mësojmë 4 çështje. Çështja e parë, el-ilm, wa huwa ma'rifatullah, wa ma'rifatu nabiyyi, wa ma'rifatu dinil islam bil adilla. Çështja e parë që është detyrë për ne ta përvërtësojmë është dija, njohja dhe mësimi i shpalljes që Allahu ka shpallur mbi 7 qiejt. Dhe çështja më e rëndësishme dhe çështjet më të rëndësishme që e ka detyrë besimtari të mësoj është njohja e krijuesit të tij, është njohja e të dërguarit të tij dhe njohja e fesë së tij, fesë islame, me argumente. Me argumente. Kjo është çështja e parë. Çështja e dytë, të punojmë me këtë dije. Të punojmë me këtë dije. Çështja e tretë, të thërrasim në këtë dije, në këtë vërtet. Dhe çështja e katërt, as-sabru 'ala al-adha, të durojmë dëmtimet dhe lëndimet që hasim gjatë mësimit të kësaj dijeje, gjatë punimit me të dije dhe gjatë thirrjes të tjerëve në këtë dije, në të vërtet. Të durojmë lëndimet dhe dëmtimet siç kanë duruar të dërguarit e Allahut, paqja e Allahut qoftë mbi ta dhe njerëzit e mirë. Argument për të, me njëherë autori thot, argument për të që unë thash, nuk është fjala ime, po unë bazom në argument të qartë. Dhe i edukon besimtarët se besimtari duhet, dhe kjo është më e mira, dhe kjo çështje më të rëndësishme është detyrë t'i di me argumente. Paktën me argumente të përgjithshme. Thot, argument për të është fjala e Allahut të madhëruar, Surja Asr, wal asr, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilu salihat, wa tawasaw bil haqq, wa tawasaw bis sabr. Pasha kohën, me të vërtet njeriu është në humbje, në shkatërim. Përveç atyre të cilët besuan pasi erdhi dija, punuan punë të mira dhe këshilluan në të vërtetën dhe këshilluan për durim. Pasha kohën betohet Allahu i madhëruar. Dhe vetëm Allahu i madhëruar i lejohet të betohet në krijesat. Në shenjë madhërimi dhe në shenjë vlerësimi për këto krijesa. Pasha kohën, me të vërtet njeriu është i humbur, i shkatëruar. Illa alladhina amanu, vetëm ato të cilët besuan, punuan, urdhëruan dhe ftuan të tjerë në të mirë, në të vërtet, dhe urdhëruan gjithashtu porosit një tjetrin për durim. Imam Shafiiu, Allahu më shëroft, thot për të sure, nëse Allahu i madhëruar nuk do zbriste për krijesat e tij vese të sure, do t'i mjaftonte atyre si argument për ta. Do t'i mjaftonte atyre si argument për ata. Gjithashtu vazhdon autori Muhammed ibn Abdul Wahhab, Allahu më shëroft, dhe thot, ka thënë Imam Buhariu, kapitulli El-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Dija është para fjalës dhe punës. Dhe argument për të, thot Imam Buhariu, argument për të që unë thash që dija e paraprin fjalën dhe punën, është fjala Allah të madhëruar në surën Muhammed, ajeti 9, fa'lam
ennehu la ilaha illa Allah. Wastaghfir li dhanbik. Dije, urdhë për dije, e para, se nuk meriton të adhurohet me të drejtë vetëm se Allah i madhëruar, pastaj çfarë? Kërko falje Allahut për gjunahin tënd. E dyta vjen në radhitje, pra istighfari, kërkimi faljes. Po fillimisht është besimi, është njohja e besimit, është pranimi i besimit, është njësimi i Allahut Azza wa Jall. Sepse çdo punë e mirë që vjen pas, nëse nuk është ky besim, nuk është tauhidi i Allahut Azza wa Jall, ajo punë e mirë nuk pranohet. Dhe çdo punë e mirë që vjen mbas besimit, mbas tauhidit të saktë, ajo punë shumëfishohet dhe pranohet, inshallah. Komentuesi i këtij libri, kam zgjedhur nga komentuesit nga dietarët e sotëm, pra këtë libër ka shpjeguar shumë për dietarëve. Dhe çdo kohë përsëritet shpjegimi i këtij libri për rëndësinë që ka. Unë kam zgjedhur nga dietarët e njohur të Arabisë Saudite, që është nga dietarët e mëdhenj, që gjithashtu është antar i Komisionit të Përhershëm të Dietarëve, Sheikh Salih Usaimi, Allahu e ruaj, e ka komentuar këtë libër në komentim shumë të qartë, shumë të bukur dhe preciz. Dhe thot, autori Allahu e mëshiroft e filloi librin e tij me fjalën Bismillahirrahmanirrahim. U mjaftua në hapjen e librit të tij me këtë fjalë të begatë, duke ndjekur sipasim dhe duke ndjekur rrugën e profetit alayhis salam, kur ai i shkruante letra dhe shkrime në korrespondencën e tij që i shkruante mbretërve kur i ftonte ose të parëve të fisëve, kur i ftonte ata në Islam. Shkrimet profetike njiheshin që fillonin Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, pra me emrin, me ndihmën dhe suksesin e Allahut, unë e filloj këtë shkrim. Dhe me mëshirën, pra me mëshiruesin dhe mëshirbërësin, dhe gjithashtu duke shpresuar që ky sukses, këndim, nuk të vjen nga se ti e meriton, po sepse Allahu është mëshirues i madh për të. Sepse ti asnjëherë nuk e meriton diçka që ty Allahu ta jep, po është Allahu i madhëruar që me mëshirën e tij të jep të mirat. Se kush thot unë e meritova këtë gjë, ai ka humbur. Është Allahu që na jep sukses për çdo mirësi dhe për çdo punë të mirë. Dhe falënderimi që ne falenderojmë Allahun Azza wa Jall ka nevojë për një falënderim të dytë, më të madh se i pari. Sepse vetë falënderimi i mirësive është një mirësi më e madhe se vetë mirësitë. Ky është një rregull. Alhamdulillah. Pastaj autori përmend dhe thot dhe është detyrë të mësojmë 4 çështje. Çështja e parë është dija. Ç'kuptojmë ne me fjalën dije kur autori përmend pra në këtë libër dije, ose dhe dietarët e tjerë, ku përmendin që është detyrë të mësojmë, është detyrë dija, është detyrë kërkimi i dijes. Cila dije? Atëherë qëllimi është të mësojmë, të kuptojmë atë që Allahu ka shpallur dhe ka bërë detyrë mbi ne, prej besimit dhe dispozitave. Edhe një herë. Dija të cilën ne kemi detyrë ta mësojmë është dija e shariatit. Dija e shpalljes që është shpallur nga Allahu i madhëruar. Për ato çështje që Allahu na ka bërë detyrë ti mësojmë prej çështjeve që lidhen me besimin ton dhe çështje që lidhen me dispozitat. Qoftë dispozita që kanë lidhje me Allahun e madhëruar prej adhurimeve, qoftë dispozita që kanë lidhje me shoqërinë me njëri tjetrin. Kjo është dija e cila është detyrë ta mësojmë, ta mirë kuptojmë
dhe për pas vjen çështja tjetër ta zbatojmë atë. Por kjo dije ka 3 themele ose gjërat më bazike të kësaj dijeje që është detyrë të mësojmë, është ajo që përmendi autori në fillim. Njohja kujt? E Allahut më dhëruar, njohja e profetit alayhis salam dhe njohja e fesë së tij. Kjo është baza ose bazat e kësaj dijeje që është detyrë për çdo njeri, për çdo musliman. Gjithashtu autori thotë, kemi për qëllim për dijen në këtë fjalë, dijen e çështjeve që kanë lidhje me besimin ton dhe me adhurimin ton ndaj Allahut më dhëruar, që janë detyrë t'i besojmë dhe t'i veprojmë. Kjo është një aspekt i kuptimit të dijes. Kuptimi i dytë ka të bëjë me çfarë? Të njihemi dhe të dimë argumentet të cilat tregojnë për të çështje. Ne besojmë në Allah, apo jo? Në engjëjt, në librat, në dërguarit, në ditën në melekët, ditën në fundit dhe në sakimin e Allahut, qoftë i mirë apo i keq. Po i besojmë sepse jemi të njoftuar ka argumente nga Allahu i Madhëruar. Pra, kur autori thotë është detyrë të mësojmë, të dimë, ka për qëllim kuptimin dhe mësimin e këtyre çështjeve që lidhen me imanin ton dhe me adhurimet tona, po gjithashtu ka lidhje me njohjen e argumenteve, të cilat tregojnë që këto çështje janë detyrë. Ja ayyuhalladhina ya ayyuhan-nas u'budu rabbakum. O ju njerëz, adhuroni Zotin tuaj. Ajet kuranor në surën Bekare. Ajeti i parë që urdhëron Allahu i Madhëruar si radhitje në Kur'an, që urdhëron për adhurimin e tij vetë. Një nga argumentet tregon që Allahu Azza wa Jalla e ka bërë detyrë adhurimin, njësinë e tij në adhurim ndaj njerëzve. Pra, kuptimi me dijen është të mësojmë çështjet që janë të domosdoshme dhe detyrë mbi ne prej parimeve dhe themeleve të besimit, gjithashtu prej çështjeve që janë detyrë për ne prej adhurimeve dhe dispozitave që Allah ka vendosur prej halalit dhe haramit. Dhe qëllimi i autorit ku thotë dhe është domosdoshme që çdo çështje shoqërohet me argumentin e saj. E ka për qëllim për ato çështje të cilat janë parime dhe themele, bazë. Pra, a është domosdoshme që pranohet besimi që një besimtar i thjesht ta di çdo çështje me argument specifik? Jo. Qëllimi është që besimtari të besojë se për çdo çështje që ai beson, për çështjet e besimit, dhe për çdo adhurim që ai i bën Allahut Azza wa Jalla, për adhurime që janë detyrë, ka argumente të sakta dhe të prera. Kjo quhet besimi në argumente ixhmalie, në argumente të përgjithshme. Pa është detyrë që njëri i thjesht që vjen në xhami ti di argumentet shkellimisht një pas një, pra veç e veç, jo. Po më mirë është, normalisht nëse ka mundësi, të u lumtoj dhe të mësoj. Pra, nëse një musliman beson se ajo që ai ka përqafuar nga besimi në Allahun, në fenë, për fenë e tij, dhe të dërguarin, mbështetet në argumente të sakta, fetare, kjo i mjafton si njohuri dhe konsiderohet një dije e bazuar në argumente. Pra nuk është domosdoshme për të që të njihet me argumentet veç e veç. Dhe nuk është domosdoshme që ai të mësojë se si jestëmbët, si ai të dalë në rezultate dhe përfitime, si ai të nxjerrë gjykime dhe si të nxjerrë mësime nga argumentet në lidhje me besimin ose me adhurimin.
Këta ka kujt? Dietarit, mësuesit, gjykatësit. Por se muslimanët e thjesht se kanë të domosdoshme dhe detyrë të gjë. Besimtarët njoftohen, mësohen me argumentet. Ata i dëgjojnë dhe i besojnë. Po është detyrë të mësojnë tani dhe të dinë për çdo çështje të besimit argumenti për katës. Për shembull, ne besojmë që pyet një nga ne ose nga të thyrët të mosh, kush është engjëlli i shpalljes ose kush është Xhibrili, po thonë është engjëlli i shpalljes. E besoj. Patjetër që besoj. Po nëse ai thotë nuk e di argumentin për këtë, nuk kujtohet argumenti, nuk e di argumentin. Të themi që besimi s'pranohet? Jo. Ai di që ka argument nga Kurani dhe Suneti. Pra të jap një shembull për të sqaruar. Po i pranohet besimi. Po ai nuk beson këtë pjesë sepse ka thënë hoxha, e di këtë pjesë. As e ka thënë gjyshi i tij. Po se ka thënë Allahu, i dërguari. Kjo mjafton. Kjo mjafton për të. Por se për hoxhallarët, për ne që Allahu na lehtësof barën, është detyrë të mësojmë xhamatin me argumente. Kush përfitoi plotësisht, kush përfitoi pjesërisht, alhamdulillah. Po mos i mësoj tha filani, tha alani. Dhe të mësojmë si shpeja muhabet, i përcjellur tregim. Po të di që për çdo çështje ka argumente nga Kurani dhe Suneti. Pra njerëzit të thjeshtë i mjafton të dinë se ai që kanë besuar për Allahun, për Zotin, fen, të dërguarin është e vërtetuar me argumente dhe prova shariatike. Pra nëse ata besojnë këtë me bind të prerë, atëherë kjo njohuri është mjaftueshme për të saktuar besimin dhe fenë e tyre. Ndërsa dituria ose njohja detajuar, pra shkalla e dytë, ose kategoria e dytë, është për disa njerëz. Sipas rolit dhe pozicion që kanë shoqëri. Është mësues, ka përgjegjësi edukative dhe arsimit, pra mësimeve. Do të mësoj. Për shumë kadi, gjykatësi, ka përsipër të japë gjykime për çështje, dhe mësoj argumentet. Ose dikush tjetër, në varësi të pozicionit që ka ai e ka detyrë më pas të mësoj argumentet dhe të di ato. Pra, detajimet në argumente, shkellimet dhe udhësit në argumente, dhe të di që kjo argument, si dietarët e kuptuan argumentimin, ose si dolën të përfundim, nuk i takon çdo kujt. Po i takon kujt? Dietarëve, mësuesve, hoxhallarëve, gjykatësve, ose sipas kujt? Sipas profesionit ose rolit që ke. Për shembull, një tregtar. Është tregtar, dhe tregtia çfarë ka? Ka dispozita. A i bë detyrë këtij personi të mësojë gjykimet? I bë detyrë. Pra shtellimet në to që lidhen me tregtinë e tij. Dhe është më e mirë se argumentet. Dhe gjithashtu, nëse do flasim për një pozicion tjetër, të dikujt për mjekut, ka çështje që lidhen me mjekësinë, me operacionet, me vizitat, atëherë thënë, ose ekonomisë që punon në bankë, atëherë thënë do të mësoj dispozitat që lidhen dhe argumentet që është më mirë të mësoj, por jo të jetë i detajuar në këto argumente. Pra, njohuria e shariatit që është urdhëruar të mësohet ndan dy lloje. Njohuri e përgjithshme, që quhet ixmalie, dhe njohuri e detajuar. Njohuria e parë është detyrë për çdo person, individ, dhe njohuria e dytë është detyrë për një grup të njerëzve. Çështja e dytë që autori përmend, për katër çështje, është veprimi me të. Veprimi me kë? Me dijen. Çdo të thotë veprimi me të në kuptimin e shariatit. Shfaqja në gjymtyrët e individëve, e njerëzve, e personave,
të asaj që Allahu ka urdhëruar të veprohet. Prej shpalljes. Dhe njëherë, kur themi dhe veprimi dhe vepra me të, ka për qëllim të veprojmë, pra të shfaqim me gjymtyrët tona atë që Zoti ka urdhëruar. Prej shpalljes. Dhe shpallja, urdhëresa, ligjërimi hinor ndahet në dy lloje. Shpallje el-wahy el-khabari. Shpallje që ka lidhje me njoftimin dhe tregimin e çështjeve. Dhe shpallje që ka lidhje me urdhëresat. Për shembull, vjen ajeti kuranor, me të vërtetë do t'ju vi juve dita e gjykimit. Pa dyshim. Gjithashtu, Allahu nuk do padrejtësi askujt për robët e tij. Cili është veprimi në të rast me të dy ajete? Duke ndarë shpalljen në dy aspektet e parë që thamë. Shpallje që ka të bëjë me njoftimin, tregimin e çështjeve, që kjo është detyrë për ne ti pranojmë dhe ti besojmë, dhe e dyta është shpallje që ka lidhje me urdhëresat, qoftë për të vepruar diçka që është detyrë për punë të mira, qoftë për të ndalur nga diçka. Ke e para si veprohet me të, themi veprim me të. Duke besuar që dhe gjykimi të vi. Dhe ke një Kur'an tjetër duke besuar se Allahu nuk i bën padrejtësi askujt. Dhe rasti i dytë, tek shpallja që ka lidhje me urdhëresat, për shembull Allahu thot: "Wa aqimus salat. Wa la taqrabuz zina." Falni namazin. Mos ju afroni moralitetit. Çdo të thot punosh me të në këtë rast. Që ti e fal namazin. Që ti largohesh nga zinari. E kuptuat vëllezër? Pra, ke e para të pohojmë, pranojmë atë që ne njoftohemi. Dhe të mohojmë atë që i urdhërohet të mohojmë. Për shembull në të rastin e dytë që thamë që Allahu nuk do të padrejtësi askujt. Dhe rasti ku urdhërohemi, praktika dhe zbatimi është kur ne e veprojmë një urdhër ose largohemi nga gjuna. Largohemi nga një gjuna. Çështja e tretë është thirrja në të. Thirrja në kë. Thirrja në dije. Dhe dija thamë që këtë dije bazohet në çfarë? Në çfarë tre baza që thonë. Cilat janë? Njohja e bilal e Allahut, dërguarit dhe fesë. Pra kur themi thirrja në këtë dije, thirrja në Allahun, thirrja në fenë ose dërguarit dhe në fenë e tij. Dhe thirrja në të dije ka përshim thirrje për tek Allahu azza wa jall. Se ti kur thot për tek Allahu i madhëruar, detyrimisht do frasësh tek i dërguari i tij dhe tek feja e tij. Pra, thirrja në të është detyra e tretë, çështja e tretë, që është detyrë për ne. Dhe çështja e fundit është durimi në ato që ne lëndohemi ose dëmtohemi në rrugëtimin ton, në kërkimin e dijes, në zbatimin e saj dhe në thirrjen në të vërtetë. Po edhe thirrja në të vërtetën, ose edhe puna me të vërtetën, me dijen, edhe thirrja në të vërtetën, thirrja në Allahun azza wa jall, në fenë e tij, në dërguarin e tij. Edhe durimi, të gjitha këto kanë nevojë për të ditur argumentet. Është më e mira të dim argumentet. Se si punohet, se si thirret dhe se si durohet.
Pra kur është durimi në vendin e duhur dhe ku nuk është në vendin e duhur. Kur thirrja është në vendin e duhur dhe ku nuk është në vendin e duhur. Dhe se si punon me këtë dije? Sipas kujt? Sipas asaj që ka punuar profeti sallallahu alajhi wasallam. Këto ishin 4 çështjet të cilat autori përmend dhe thot dija, puna me të, thirrja me të dhe durimi gjatë këtyre 3 etapëve të parë. Dhe durimi ka për qëllim të frenoj veten tonë në ato kufi që Allahu ka vendosur për çdo çështje. Për shembull, sprovohemi me diçka, vdes fëmia, unë pasuria. Çfarë na lejohet dhe është e pëlqyeshme në këtë rast? Me pranuar saktimin e Allahut është detyrë. Apo jo? Me qajtur është haram apo lejohet? Lejohet. Sepse ka argument që lejon, këtu është kufiri. Me thënë një fjalë e cila tregon mërzitjen, lejohet. Pastaj me shkuar edhe mu ankuar dhe me treguar që e kundra këtij caktimit, që ka ardhur që goditja ose qerja, ajo gërvishtja ose flokëve, është prej mohimit tek është quajtur në hadith. Atëherë, frenimi vetës, durimi për kufizimi, frenimi vetës në ato kufi që Allah ka vendosur. Por se caktimi i Allahut që ne kemi detyrë të përmbahemi është 2 llojesh, dhe me të mbyllim inshallah. Caktim qadari, caktim në krijim në univers. Pra, ne kemi detyrë të përmbahemi vendimit, caktimit të Allahut azza wa jalla. Ky caktim është 2 llojesh. Caktim në univers, në krijim, ndodhin tërmete, vdiq dikush, bërë një aksident, këto është në krijim. Në caktimi i Allahut në univers. Dhe caktimi i Allahut në fenë e tij. Allahu ka caktuar që alkooli është haram, zina është haram. Allahu ka bërë detyrë namazin, agjërimin. Allahu ka bërë detyrë haxhin. Këto janë caktime ku? Në fe. Ne kemi detyrë të përmbahemi këtyre kufive, këtyre ligjeve. Qoftë në çfarë? Kur sprovohemi në lidhje me caktimin e Allahut në univers, çfarë ndodh në trupat tonë, në pasurinë tonë, në fëmijën tonë, qoftë në atë që urdhërohemi për zbatimin e saj prej adhurimeve ose dispozitave. A është provë për ne që ti përmbahemi 5 namazeve apo jo? Po s'provësh. Pra ti tani je sprovuar nga Allahu për treguar, për të vënë provë Allahu sinqeritetin tënd. Sa i sinqert dhe sa besimtari i njeriu. Cila dëshmon për këtë më mirë? Namazi, agjërimi, haxhi, morali i mirë. Apo jo? Pra, ky durim që inshallah do flasim për mësimin e ardhshëm, Allah na dhënë jetë iman dhe shëndet, është përmbajtja e vetës, frenimi i vetës në ato kufi që Allah ka vendosur për ligjeve, për kufive. Dhe këto ligje dhe këto kufi janë në 2 lloje. Lidhje me caktimin e Allahut në univers, që sprovohemi, dhe në lidhje me atë që Allah ka vendosur në shariat. Për kësaj do dalim dhe të përmendim inshallah mësimin që vjen 3 llojet e durimit. 3 llojet e durimit. Me kaq e lull, elhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasul